Përshëndetje shikues, mirë që kam gjetur të gjithë ju që jeni prezent pranë televizionit DTV. Edhe sot si çdo javë ne do jemi së bashku me emisionin Zgjedhje Vetë. Pa humbur kohë, do bëjmë prezantimin e dy mysafirëve tanë. Mirëmbrëma dhe përshëndetje. Mirëmbrëma, përshëndetje. Emri juaj? Ajet Krasniqi. Ajet Krasniqi. Po. Nga jeni? Nga Prishtina. Gëzohem. Emri juaj? Leutrim Zeina. Leutrim Zeka. Po, Zeina. Zena. Po. Edhe ju nga Prishtina? Nga Prishtina. Po. Çfarë jeni midis njëri tjetrit? Shok. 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 Keni vendosur të luani së bashku? Po. Keni dalë me një mendim nga shtëpia? Jo. Jo. Jo, ala. Ende jo. Do bëjmë lojë? Normal. Argëtim? Jo. Çfarë duhet i premtojmë, do me thënë shikues më rëqë janë duke na shikuar në këtë momente? Vetëm kënaqësi, ne të kënaqëm duke na shikuar. Mirë, pa unë bërkohë, cili i zarfi që do na qëndrojnë në kuti? Zarfi i parë gjithmonë qëndrojnë në kuti. Ku që ta përzjedhi? Jo, tre më vëna. 24. 24. Dhe unë nuk e pyes te ky zarf, sepse ky zarf qëndron në kuti. Pastaj kur dëshironi për ta ndruar, do ta ndrojmë. Normalisht duhet ta zgjedhim edhe një zarf dhe pastaj fillojmë pak të hymë edhe në tema normalisht tema të ndryshme. Kuptoj. Cili numër do ta brizini? 02. 02 ose 2. Kemi ndonjë datë, kemi ndonjë kujtim te ky numër po, apo jo? Po, çfarë po. Është? Vajza ime, ka lindë me 2 tetor. Me 2 tetor. Po. E çfarë do bëjmë neve? Te ky data 2, do ta ndrojmë me 24-ën apo do ta shikojmë neve dyshin? Ç'a do? Shikojmë. E shikojmë dyshin. Okej. Jeni të bindur për ta shikuar? Po, pa problem. Edhe pse e nisëm me data, edhe pse e nisëm me datën e vajzës. Ndoshta 24-shi është datë më e rëndësishme për lotrim. Është? Jo, ashtu jo. E përcjellë. Atëherë do ta shikojmë. E shikojmë. Jeni të pajtimit. Pa problem. Të shikojmë se çfarë ka zarfi i parë për këtë emision dhe un kam kuriozitet të di. Dhe ju keni lënë 0.50 cent. 50 cent. Në rregull. Sido që të jetë, e nisët mirë. Ana profesionale e juaj? Kuzhinier. Kuzhinier. Po. Që të dy? Unë jam temps kuzhinier. Mhm. Punoni së bashku? Jo. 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 Unë punoj tjetër punë, kë punë tjetër punë. Po mirë, ne ndihmoni njëri tjetrin? Po. Në varet, po, ama në varet. Në shumë raste po. Në guzhinjer. Po. Të flasim pak, të më dhenë të kreth, edhe pse kemi patur edhe vajza, edhe nëna, edhe femra, për shumë, për s'kemi folur edhe guzhinës. Qëfar të nga tregoje, për shumë, të guzhina? Të cila anë tradicionale të kemi më tepër? Tradicionale e vëndit, apo kemi edhe guzhinë, më dhenë të... Ma shumë evropiane. Më shumë europiane. Ose si themi italiane, ose angleze, ose franceze. Çfarë ka italiane më tepër se spagheti, makarona? Edhe ka pizza. Edhe pizza. Ku dhe është... Dhe në posa dhe fresta, cilat bohen vetë. Stapu e një pyetje, ku është krijuar pizza e parë? Se gjithë për shumbull nga trohemi të kjo me qënë së the edhe pizza. Për ato nuk di, po pizza është qysh... Napoli. Qysh e vjetër. Napoli. Kum dëgju që Napoli, po nuk është shembull, nuk është një origjin dikun që e ka caktuar. Nuk është sakt, do të thotë. Dolëm se... tek kuzhina italiane. Po. Pa dalur tek kuzhina jon tradicionale, është e kërkuar? Është. Është e kërkuar. Është edhe ka shumë pak vende, do të thotë në Prishtinë që mund me hangër diçka me lug ose gjella ose diçka që themi ne, do të thotë tradicionale. Çfarë kemi ne tradicionale? Ne, nga Kosova, do të thotë s'kem kur gjë hiç. Se edhe na thojmë, po folim më shtu, bukvalisht pasulje, pasulje nuk është bukvalisht joni, është i tërë gjë. Po flia, po shumë tek ne flia nuk gatuhet, këtu në kam parë që gatuhet. Po. Flia nuk është këtu e Kosovës? Jo, nuk është. Shkojmë tek një numër. Turke flia? Po. Shkojmë tek një numër. Numërin 7. 7. Dhe sërish neve do vazhdojmë në vetëm pak bisedën. Është interesante, dy shok të na flasin për guxhinën, pse jo edhe ata që janë duke na shikuar, të paktën të arrim të mësojmë diçka. Çfarë do bëjmë neve me shtatin? Shikojmë. Do ta shikojmë? Po. Në çdo emision po më qellon dikush që thotë do ta shikojmë. Duket se e ke lënë këtë dhe thuaj vetëm shikoje. Do, këtë e mund zgjedh vetëm për numra. Vetëm për numra. Pse do ta shikojmë? Besoj se këtu ka më mirë. Aty është më mirë. Mendoni edhe ju të njëjtën gjë? Cili numër? 24. 24. Se di, James Bondi 007, më e rrezikshëm është. Çfarë do bëjmë? E shikojmë. Do ta shikojmë. E shikojmë. Do ta shikojmë se çfarë ka 07-a.
Të shikojmë se çfarë ka zarfi i dytë dhe ju keni lënë një fshesë elektrike. S'na duhet. S'na duhet. Bolle kemi gatuar. Edhe nuk do fshim tani. Edhe të gatuojmë edhe të fshim nuk është interesant kjo gjë. Po ç'a të bëjnë nuset? Po mirë. Të bëj se fa. Ja vlen. Ja vlen. Ja vlen, më thënë që nuset të bëj se fa. Shiko pa nga kamera, sepse me të vërtet pa problem, janë pak ata që thonë ja vlen që nuset të bëjnë se fa. Vjera po, vjera po të shikon? Gjus. Apo s'ka rëndësi? S'ka lidhe për a më shikon e nuk shkon, nuk më shikon, po na burrat si adim, do më thonë vlerën, so punojnë gratë shpe. Po flet një guzhinjar, kështu. E, ti si ndimës guzhinjar, e ke këtë mendim? Po, pajtohesh? Ju jeni martuar? Jo. Jo. Ente. Po mirë, është mirë dhe me dhe që të mësosh. E ke një shok të jep ka leksione mirë. Është mirë që ta vlerësosh për shkak të gjuhës. Megjithëse ne mundemi ta shikojmë edhe motrat edhe nënat në familje. Më përpara për shembull nuk janë vlerësuar ai sa vlerësohen tashmë apo jo. Tash është më ndryshe. Tani është më ndryshe. Pse çfarë ka ndodhur? Pse çfarë ka ndodhur? S'ka ndodhur, po çfarë ka ndryshuar? Na në Kosovë, na në Kosovë kemi dy kohëna, para luftë dhe mas luftë. Ne nuk keni më përpara. Para luftë u kon shumë më keq. Shumë thjesht. E tash mas luftë. Tash është më mirë. Shumë më mirë, jo më mirë, po shumë më mirë. Si ndihmës guzhinjer që jeni, çfarë mundeni ta ndihmoni ju për shembull guzhinjerin? Mundem të grini pasta. Pasta. Po, në gjella të sa. Në grirjen e perimeve, për shembull, në ndarjen e mishit, po? Është. Keni studiuar për kulinari? Jo, kam studiu për elektro, vitin e parë. Dytin. Elektro me guzhinë, mendim me guzhinjar, pa klark. Pse këto dy mendime? Ka të bëj. Ka të bëj? Ka të bëj. Po. Pa pos elektricitet, nuk mund një përgatit. Një mirë. Një mirë, a ju dhe me thënë ka të bëj. Po prapë si prapë dhe me thënë, janë dy profesione që nuk janë afër me njëra tjetërën. Janë të kundur ta. Po mirë, nuk është keshë. Edhe ajo edhe kjo dhe me thënë, është shumë mirë për t'i patur. Po. E ju vetëm guzhinën e keni? Po, vetëm guzhinën. Do të thotë shkollën e mesme, është e hotelierisë dhe turizmit, do të thotë unë jam përcaktuar vetë hotelieri. Kam diplomu. Këtu në Prishtinë? Po. Ka fakultet? Jo fakultet. Shkolla e mesme është edhe më shumë nuk ka. Do të thonë, tjetër nuk ka fakultet. Keni punuar në Perëndim? Po. Ajo ka qenë një plus për ju që ju ka ndihmuar? Normal. Normal. Një vit e ca muaj kam punuar anëver. E po. Shumë mirë edhe e ke marrë pak edhe traditën atje. Cilin do ta përzjedhësh? Përzjedh. Tridhjetë e një. Është në fund, po. Pse, apo? Te hekim nga fundi. Ta heqim. Më dhe në ta shikojmë. Nga ime. Nuk do ta ndrojmë. Nga ana ime, po. Shikojmë. Do ta heqim. Te heqim. Të shikojmë se çfarë ka zarfi me numër 31. Mirë. Ju keni hequr një trajtim nga saloni Nature & Beauty. Sa i s'na duhet. S'ju duhet. Jeni të bukur kështu. Po mirë, jeni të bukur, grua s'ke. Jo. Për shembull, çka ku të mbasoj dhe do e duhej, apo jo? Jo. Ti shkry punë do. Prapë se prapë, dhe me dhe nuk do na duhe. Me gjitha të ne i falendrojmë të gjitha ta që janë sponsorat të këti emisionit dhe të gjitha ta që dëshirojnë të jenë sponsora, mundet të në telefonojnë tek numrat kontaktues. Kush e ka shkruar emrin i pari? Kush e ka marrë inisiativën? Unë. Me lemsus? Unë. Pse ju? Po, si ju është dukur emisionja? A e kemi parë emisionin në shtëpi? Po, kemi parë, nuk është emision shamëll që nuk mërët me këshyr ose të rritën ose të vogël, po është për gjithë, do të thotë për gjitha moshat. Për gjithë kategorinë e moshave, po. Edhe më ka dukur e arsyeshme. Të duka dukur e arsyeshme. Po. Pse ke vendosur të marrësh shokun? Po, unë kam aplikuar menuse, po ajo djalin e ka të vogël edhe s'ka mujt, atëherë kam telefonuar shokut, atëherë ka thënë pse jo. E, se unë zakonisht e bëdhe këtë pytje që pse se ke marrë gruan këtu, jo, po mirë që e thatë më përpara. Jo, për atë arsye, jo për tjetër. Me gjithë që e thatë më përpara, e morë shokun. Mirë, po ju e keni parë emisionin? Po, kam parë. Si ju është dukur, do me thënë, kjo emision? Sepse kemi thënë që në fillim që politiku edhe lartë problemeve familjare e sociale, por një kohësisht edhe lartë politikës. Si ju është dukur si emision? Shumë arkëtus, për gjitha moshat,
Do argëtohemi edhe sot? Po. Pse jo? Pse jo? Mirë, do të na e përzgjedhësh një numër. Numri 10. 10? Pse? Ka diçka? Jo, ka. Hiç nuk ka. Veç te. Do ta ndrojmë me 24? Ka diçka, ka diçka mëna. Jo, brenda po. Brenda po, po ka diçka në memorien, në kujtesën tuaj? Jo. Çfarë mund të kemi këtu? 5 cent. Mirë, 50 cent e kemi heqër. 5 cent. 5 cent. Mendoni ju që mund ketë 5 cent? Të sigur da kemi 500 në këtu. Po të rëleve atu. E jo, nuk e di unë. Pra ndaj po ju pyes se mund të kemi edhe 5 cent, po mund të kemi edhe 500 euro. Qëfar do bëjmë? E, sa është në kanë zonë gusht? Shkojmë. Ju e dini. Minera. Qëfar do të bëjmë? Do të shikojmë apo të ndrojmë? E ti, e shikojmë të shumë. E shikojmë. Mirë, pasi që ju jeni të konfirmimit për ta shikuar, edhe unë jam me konfirmimit për ta shikuar. Ju keni lënë një hekur për hekurosje. Edhe kjo ma mërë mëndja që nuk ju vynë, apo ju vynë? Jo. Njërë kemi, po... Po prapë se prapë dy janë keqë? Uniforma juaj ma mërë mëndja vetëm e të bardha dihet po, që hekurit duhet jetë për ditë. Kretë në regullë, po dy ka shpenzime ma shumë. Rryma? Po. Po mirë se kanë të në këtë keku që e kanë ullë rrymën edhe pse faturat janë të njëjta. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet që janë të njëjta? Që janë të njëjta apo që janë ullur? Jo, njëjta janë. Të njëjta janë. S'është ullë qmimi. Nuk na shikon dhe një nga ata të kekut. Po dhe na shikon pse? Mirë ishte të na shikon dhe si do ishte tjetë, mernim pak shëmbull nga ne, po jo. Cili numër dhe apërzi edhe shlotri? Jale shokët është... Jale shokët. Shkoj me 5. 5? Po. 10-ën e hoqëm pak më përpare, ta është për 5. Qëfar do bëjmë? Shokët. Unë shpeshare them që zarfat ikin shumë shpet. Po, po. Vendosëm e këto këtu, mirë, do të... 24-ën e kemi në kuti, 5-ën e kemi këtu. Ato e shkojmë. Nuk da shikojmë. Atëre ne nuk do të shikojmë zarfi me numër 5, por do shkojmë me një blok marketingu dhe rikthehemi sërisht. Pasi e kemi ndjekur këtë blok marketingu, i falenderojmë që të gjitha ata që janë sponsorat të këtij emisionit, ne jemi me zarfi numër 5. Çfarë do bëjmë tek zarfi numër 5? Do ta shikojmë apo do ta ndrojmë me 24-ën? Ço do bëjmë? Shikojmë. Në momentin që jeni futur këtu tek televizioni, jeni ndarë me mendimin që për të shikuar është lejtrimi dhe për të vendosur është ajeti apo jo? Jo, kur gjëve është pjeda përparësi, është më e ri përparësi. Edhe në emisionet e kaluara e dëgjova këto, në të rinjve për parësi do i japim. Po. Më përpara ka qenë ndryshe, para lufte. Para lufte, po, po tash na dalë, pak e kena po dhe sene. Tani do t'i japim më tepër, do me thënë. Më tepër rinis. Rinis. Mirë, atëre në të shikojmë këtë zarf. Të shikojmë se çfarë ka zarfi me numër 5. Edhe ta arrim të kuptojmë se çfarë kemi lënë. Ju keni lënë 2 ora dore, nga dyqani ora. S'keni ora sa kesh. Faleminderit dyqani ora, faleminderit që e sponsorizoni këtë emision. Shumë keshë. Qeshë, që në bëllë? Nuk do ishte mirë, për shumë bëllë edhe në fund fare të shkonim me nga një orë. Pse jo? Thuaj ndë njerë dhe të androjmë, për shumë bëllë. Jo vetëm dhe të eshim, dhe të shikojmë, dhe të eshim. Asë një s'ke shumë. Këta. Po si kur ajo, për shumë bëllë të ketë 5 cent. Një cent. Si kur një cent. I dojmë për gjysë. Si kur dy, a themi 2 euro, shumë mirë, sepse... I dojmë për gjysë, di ako më të vogullë se një cent. E, jo, s'ka, s'di. Këtë morën e vrejna dhe... Mirë, pasi që keni vendosë 24-ën, ka diçka në memorin të uaj 24-ën? Jo, jo, thjesht një numër. Thjesht një numër. Thjesht një numër. Asë për ju, nuk ka. Mirë, kënë do të shikojmë ose kënë do të androjmë? Zarfat kanë filluar të eliminohen disa. Shkojmë e 26? 26. 24, 26. Shumë afër. Unë po të pyes ty, nuk po e pyes ma. Sepse e di që ka për të në direkt, të ta shikojmë. Qëfar do bëjmë neve? 26, 24? 26, 24. E apëm e 26, mas ne e shohim kjetë numra. Do ta shikojmë edhe 26. Mirë, mos e ka infektuar. Së di. A, jo. Do ta shikojmë edhe 26, se qëfar ka në zarë. Mirë. Që nga shoku 24, sa? Shek, shumë do ka 5, të.
nga 5 cent paktën, 2 peshë do t'i kishim vendosur në zarf edhe një njërit një tjetrit. Keni bërë ndërmend kështu nëse ju bie diçka nëse materiale ose teknike bardh, kush do ta marrë? Jo, s'kena bërë kështu. Normal, nëse fitojmë ose diçka, po marr parasysh, kuptohet. Gjys për gjys. Nëse ju bie 50-50. Është masi është i martuar. Pse ti nuk do martohesh një ditë? Pa je ka krijuar jetën e vet. Do martohem, po ne kam me familje. Po mirë, ti me familje, normalisht një familje re, dhe më mirë tek ty se sa tek ajeti. Aje e ka krijuar dy lavatriçe për shembull ai ska që don shpej, kurse ti akoma s'e ke krijuar çati. Është me fëmijë. Po, mirë ke. Sa mirë po mendon? Faleminderit. Faleminderit. Ma merr mendja që nuk është kështu edhe që është kështu edhe jashtë kamerave, nuk është vetëm nga që është në prezencë të kamerave. Mund të ndikoj për shembull kamera ju. Jo. Jo. Mirë. Pasi që ajeti e përzeu dhe 26-ën, e pam se çfarë kishte, çfarë do shikojmë? Çfarë do ndrojmë? 23-ën. 23. Çfarë do bëjmë neve me 23? Rreth 24 do të bëjmë. Po pra rreth 24-s. E shikojmë më. Do ta shikojmë më. Un kot të pyes se çfarë do bëjmë, se dihet, e di përgjigjen. Do ta shikojmë se çfarë ka. E shikojmë. Dhe jeni të bindur. Po, pa problem. Do shikojmë se çfarë ka zarfi me numër 23. E keni parë emisionin? Po. Gjithë kohës? I dini për shumë se cilat janë që problemet? Pive ujë mos e kemi, pive ujë mos e kemi 500 njëherë për fare. Mirë, të bëft mirë ujti, po prapë së prapë, nuk është edhe një çmim i vogël, prandaj do mendem po vazhdoj të pyes një herë. Që e keni parë zakonisht emisionin, që problemet, dhuratat, çfarë mund të kemi ne këtu? Një pushim, Kobo Gabana. Është 100 euro. Ja më tepër tek ana monetare ti apo tek dhuratat? Monetare. Tek monetarja, më mirë se e ndajmë gjithë për gjithë. Se për shembull, nëse është pushim, atëherë ky nuk mund nor. Si do kishte mundur të vinte në Istanbul 3 netë dhe 2 ditë të plota? Nëse. Që kështu më mirë vlera monetare. Ne do ta falenderojmë edhe Sony Tours për faktikisht për këtë sponsorizim. 3 netë dhe 2 ditë të plota tek Hotel Grand Yavuz Sultan Ahmet me 4 yje. Vjen mirë. Kjo është një dhuratë jo e vogël. Shumë është shumë afër, do me thënë edhe me pjesën e çmimit të matë, 500 euro. Po, mësë ma shumë. Zdo ishte kesh? Jo, zdo ishte kesh, po kjo është loj, shumë thjesht edhe është pak fat. Për leutrimin më mirë që përshkajnë këto? Po, normal. Ska me kënë të shkaj. Po, më banë të shpresë, me thënë që më mirë vlera monetare, se si do ishte tjetë, ja, pak me ke një euro, ti një euro, unë edhe u rëgullua. Mirë, ne vazhdojmë. Filluan pak edhe që metën dhe të largohen. Kini kujdes. Këndë të përzjedhin? Shkoj me numër një. Një. Qëfar do bëjmë? Dhe të androjmë? Jo. Shishi. Jo, s'ka problem. Dhe të androjmë? Shfut guti, problem me dojmë. Shfut guti 24. Nuk dhe të nëzirim. Dhe qëfar do bëjmë neve me 100? Nga ona ime, jo. Një otrimi që ose... Jo, vetëm dhe të shikojmë, thotë. Nuk të diska tjetër. E shikojmë atëre. Dhe të shikojmë. Jeni të bindur. Të shikojmë se çfarë ka zarfi me numër 1. Çfarë kemi lënë tashmë? Mirë, e hoqëm nga mendja këtë shumë. Me këtë nuk do ikim në shtëpi. Mirë është, nuk është keq. Shkoj. Shkoj. Prapë së prapë, dalim pak te kuzhina. Pa problem. Çfarë do të na tregoje për rreth ose në një sekret? Se që gjithë kuzhinjerat japin receta të ndryshme, sa që ndonjëherë edhe i mbajmë mend edhe nuk i mbajmë mend. Do një sekret për shkakun e gatimi. Që ju e keni mësuar, ju e keni hasur gjatë përvojës së punës apo diçka. Gjitha do të thotë studitash te peshku, te mishi, te pasta, te cilat nuk kur... shumë i mirë është sekreti vetëm cili mund të jetë. Te fërgimi. Tek fërgimi. Pa. Sepse nuk... normal, kur është i freskët, kuptohet. Nëse s'është i freskët, ai është e vërtetë që peshkun për shembull duhet ta vendosim një herë në frigorifer të ngrihet dhe pastaj është më i shijshëm apo jo? S'është e vërtetë. Shumicën e rasteve për shembull e dëgjojmë që peshku nuk është mirë ta marrim dhe ta gatuajmë si ngadeti. Pse? Por ta vendosim një herë në akull edhe pastaj më thën të kalojmë të shkri. Nuk e di, prandaj jam duke të pyetur ty se më qen s'është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Sa i freskët është më i mirë. Është më i mirë. E tek mishi? Kopjes ose kopesh, për shembull, si është salmoni. Po. Norvegjez, ai edhe i gjallë hahet.
Shumë i thjeshtë. Marinohet edhe hati gjallë. Unë nuk e di pse me shtim frigorifer ose pse me nejt 24 orë. Përveç të mishit e kafsht. Edhe unë jam habitur, faktikisht këtu e kam mësuar këtë gjë, që është mirë të vendoset njërë në frigorifer dhe pasaj të gatuhet. Ja. Një kuzhinjere franceze. Përveç të kafsht, cilat kur therën 24 orë duhet varët me kam nalë, do të thotë kokën të kosh, 24 orë do të më lanë e gjithë... Po me ndonë të baktia? Po, të kafsh, po, të baktia. Lopa, lopa, gjethi, qenë dele, gjitha do të thotë që janë të mdhaj, që i prejën, 24 orë do të më lanë në frigo, do të thotë me kokë të poshtë, në kullu ke gjithë. Realizohet ke gjithë këtu? Shumë pak. Shumë pak. Shumë pak. Zide një numër. Fëmijëve të juaj e keni mësuar pak me kulturën qoftë edhe të mishit edhe të peshkut? Halat vogël janë. Halat vogël janë, po se di. Ndoshta kur të rritën, nuk di. S'muj me imponu dikujna kur varet për çka është. Pa tjetër. Cili numër letri? Numërin 22. 22. Pra po më cilësh këtu. Një të jekin. Mirë, i heshim. Si të keni dëshirë? Do të ashe heshim edhe këta, po do të androjmë? Së të... 22. Qërë do të sënë? 3. Shkojmë, e hekim. Do të shikojmë. Po, e shikojmë. Do të shikojmë se çfarë ka zarfi me numër 22. Pasi që jeni që të dy të mendimit, ju keni heshur një set parfumesh nga Era Cosmetic. Prapë edhe këtë, do ziheshit. Më shikur sa merë të një. O, dy o heq. O, dy o heq. Po, gjithë si mbase mund të merënit edhe dy përmeshkuj. Si që është një për femër, një për mashkull, mund ta merrni dy për meshkuj. Me gjitha të ne falenderojmë dyqanin e parfumeve Era, i falenderojmë të gjithë sponsorat që janë pjesë e këti emisionit. Do ishte shumë interesant, nuk do ishte interesant emisioni pa sponsora. Kuptova. Është mirë që ta mësosh fëmijën, më the një vajzë dhe një djalë kishit, apo? Vajza i ka 5 vjet, djali 2 vjet. Do t'ja jepi si zanat? Apo jo? Nuk muj me thonë, diçka kur nuk e shese për çka është. Kër në kanë të vogël, do të thotë, na vetë kemë susi atë që kemë bo kërë të rritësh. Kërë di që abonë, pilot. Avokat, ushtar, politës. Po, gjithë çka. Po, jetë është... është ashtë dinamike sa që edhe të ndronë dhe me thënë drejtimin. Herë kënej, herë kënej. E bashkëshorë këtë farë zanat profesioni ka? Hoteleri turizm. Edhe ajo, po, që ngemi turizm. Të dy. Do të ajo është në drejtimin turizëm, edhe ja, ka qenë në shkollë, aty do të thotë, dhe, ama është puna që drejtimit i kanë të kundër ta. Ajo është ata, turizëm. Ata turizëm ju jeni hotelëri. Hotelëri. E jeni njoftuar në shkollë. Po. Dëgjan, merë mësime. E ka kry. E ka kry, po shumë keshë, dhe ako ma dhe me dhe nuk e marë. Ta shë fakultet, në ashtë. Në basë në fakultet. Kënë do të arim të shikojmë ose të androjmë? Shkojmë me tre. Kur ta ketë radhën leotrimi, po shkoj ande. Kur ta ketë një radhën, nuk po kaloj këte, këtu po e lëmë. Çfarë do bëjmë me treshin? E ja. Dini të konsultoheni, apo... Po, pse... Po mendoj të me dhenë si këta të mdhejnë, kështu që i shikojmë. Po, me fort. Po, me fort. Normal. Jo, me bashkë bisedim. Si dhe është maj fort, fito? Jo, me bashkë bisedim. Jo, me dialog. E hapim. Do ta shikojmë. Ra dakord, më në fund. Sa mirë që zgjidhen punët. Sa mirë do ishin na shikonin ata, e thamë edhe pak më përpara. Merrnim sim. Po po merrnim sim, po këto pushimet po shkojnë pa. Për politikanë kem fjalën, merrnim sim, shumë thjesht, me dy fjalë edhe. Mjafton. Pushimet po shkojnë në hotel. Mhm. Ma gabon. E lexuat. Jemi në punë. Jeni në punë. Nuk mundemi domethënë të jemi. Dy ditë jo, për një ditë. Për një ditë po, po një fundjavë për shembull, pse nuk mundeni një fundjavë ta keni pushim në punë? Dilla po. Atëre e kanë lënë qëndrimin dy ditorë në Hotel Magra Austria. Faktikisht i falenderojmë që ishin prezant me ne, që sponsorizojnë këtë emision, por për juve po më vjen keshë që e keni humbur. Edhe pse, por shëmbull, mund të kishim dhe lojë arsye të ndryshme që të largoheshim dy ditë paktën. Por pasi që shkoj, më mirë mos gënjeni. Mama. Për deri sa mereshit vesh me fjalë, me dialog, Papa. Edhe më mirë që s'keni, dhe me thanë, ndërmjet atë pjesën e gënjeshtrave. Leotrimi shumë serios. Dhe shëtë e trapi mundë. Edhe ajo, edhe... Kravata. Kravata. Cili numër? Është numërin... Jam këtu. 18. Ah, mirë. Mendova ande.
Çfarë do bëjmë neve me 18-ën? Shikojmë. Do ta shikojmë. Do shikojmë. Po dalë pritet. Ndrohet në jarë. Po pra, sem pse veç për shikojmë. Do shikojmë. Shikojmë. Kto është më mirë? 24 më mirë. 24. Dëshironi që ta ta shikojmë. Ne shikojmë. Kush e di çfarë datë 24? E. Nuk e di un diçka e paska në përmend dhe nuk e ndron atë. Diku ja paska premtuar. Në fund e misionit. Do e zbulojmë. Në fund të emisionit. Besoj që po. Mos të lodha mund do me thanë që da shikojmë apo. Atere i filloj. Atere do ta shikojmë. E shikojmë. Të shikojmë si çfarë ka zarfi me numër 18. Kemi hequr diçka të vogël apo diçka të madhe. Do ta shikojmë. Pse jo, i shikojmë që gjitha. Edhe unë jam me pajtimin që ju të shikoni. Sepse në fund fare, pasi që ju të merrni 500 ose 100, ju do ta merrni, ju e keni zgjedhur vet. Çfarë mundemi të kemi lënë këtu? E di që do më thuash një vlerë monetare, po jo, nuk është vlerë monetare. Besoj set kuzhine diçka? Set parfume, set kuzhine, set orash, set. Çfarë mund të kemi? Mund të kemi ndonjë teknologji? Apo mund të kemi teknikë e bardhë? Jo, teknikë e bardhë jo, po teknologji diçka, ndaj frigo ose televizor ose... Ndë një iPad. Kush do ta merrte iPad-in? Po gjyst, e prejnë po gjyst, gjyst kjo gjysën. Apo një javë njëri një javë tjetër? Jo, është, jo se e lenë kjo ba bateri jo, dhe po të merrë tani. Shumë ke zhë ishte puna pasaj. Tri orë tani më shkojnë mu me mush bateri. Pasa duhet t'ja këtesh prapë? A jesh problem? Me fëmi, më mirë për fëmi. Me iPad, jo, më simë soni fëmi, me iPad. I keni mësuar? Vajza, 5 vjeqe, normalisht, e përdor? Ski qare, jo si s'duhet, po gjithçka është teknologjia, zëtë. Nuk do ishte më mirë dhe me dhe në ta, t'ja ishtë një pak nga duart, jeni munduar në shumë masa, ju. është pak me kohë, shumë thjesht, nuk është gjithë ditën ose diçka, po më varet një orë ose dy, në ditje kohë drejt, do të thotë. Se është edhe në qerë dhe, parashkollor, do të thotë i kohë. është angazhuar, nuk është gjatë gjithë kohës. Edhe obligimet e veta, do të thotë, më si të thejmë, në shpe ose varet qysh, vikende ose diçka, kohë drejt. Ka të drejt. Mirë, zarfat po shkojnë. Ne jemi këtu. Të dalë këti apo andesi? Jo, andej katër se... Katër? Gjina, vetë atje... Vetëm një këtu. Dhe, qëfar do bëjmë neve me katërën? E hapim, no? E hapim. Sa mirë konsultoni, e hapim dyre. Shumë tjeshtë. Po, dy fjallë, e hapim, po da shikojmë. E shikojmë. Të shikojmë se qëfar ka zarfi me numër 4. Dhe, të mësojmë. Që ju keni lënë vlerën monetare 5 euro. 50 cent, 5 euro. Nga tjetër e qysë. Herën tjetër 500. Bo, bo. Digjoj prapë më të voglin. Zarfi me numër 4, 5 euro. Shkuan 5 euro. Në fund fare nuk ishte keq për para 1 centet. Të pak të në 5 euro nuk janë pak. Nga tjetër e qysë mirë. Kur ti bënin darjet nga 2 euro e gjysë. Edhe pse, dhe me thëmë mundemi të mendojmë qëfar do blehen me ato, ti pas ka 2 fëmi... Jo, sështë gjo e madhe që me blehen një qka. Sështë gjo e madhe. Kërë të villojnë ata me dëshira, ose të kërë duke të parë televizor, a, dua këtë, dhe vesh apë e listën. Edhe, do të shpërblimi 500 euro, si javlen... Si javlen me në radhë, ose... Ma mirë le, ose... Mirë, këndë ta përzjedhim, ku që ka radhen? Jo, Leotrimi, Leotrim. Nëmërin 8. 8? Më dole këtej? Po ishte anë e a jetit këti. Qëpar du këtu ti? Po përzijesh të ashtë në zorba. Qëpar du bëjmë e 8-ën? Shikojmë. Do të shikojmë. Po mund të kemi 500-ën. Po le të hapim, tuaj. Qa në avim 250 euro do zijeshim shumë kesh, pasaj me njëri tjetërin. Qa në? Do në i këte dhe shosheria, pasaj. Jo, e zbësoj, mi kishë forë, mi kishë forë. Mund të ja kishit falur edhe ju, apo ju? Po. Kjo të na në Kosovë, po, i bënë që ju. Këtu e kam mësuar që thotë rafsh. Kur të bënë po, dhje që ju, sigur. Jo. Jo. Kështë që ju ma mirë. Ta shikoj? Shikoj. Po. Sëpse ju e geni dhe një, jo po. Nuk thoni po, apo jo, po, jo po. Në gjitha të unë mora konfirmimin të uaj, zarfi me numër 8. Të shikojmë se qëfar ka. 500 euro. Shkoj edhe 50 euro. Që edhe të thash 50 euro e këshu morti. Po pra.
Çanta halin si të ndanë dhe 2 euro e gjysë, me thënë këtë 2 euro e gjysë ju. Zarfi me numër 8. 25. Po. E hekim edhe numër 9. E heshim edhe 9? Po. Po si... Dhe me thënë 5 cent, 5 euro, 50 euro... 50 euro, të është edhe një 0. 0 matematikë s'ka vli. Do të thot... Dhe me thënë të heshim edhe 9. Po. Edhe 500. Vështë të shohim të qakon. Vështë të shohim. Po. Pini një eroj. Dhe shikojmë se çfarë kemi. Pse, nuk do të andrej me 24? Jo. Pije doj se... Pije doj? Se në shumë 500? Jo, është mirë. Jo, mirë. Mund të kemi në koti. Jo. Do të shikojmë. Në shikojmë. Do të shikojmë se çfarë ka zarfi me numër 9. Edhe këtë po të andanit për gjysa. Prapë se prapë, nuk do të ju bënd të punë. Një televizor 32 inç. 18. Jo, si bën 18. Gjashtëmdhjetë njëri, gjashtëmdhjetë tjetëri, si njëri dikur televizora që kanë qenë. Por të ashtë përmendin... Ne shumë prind këtë pjesën tjetër i gjëzho si loj të rekonç. Si të rekonç. Pjesa lartë kështë të shikonte dhe pjesa poqë kështë të shikonte se pasaj del keqë ashtë. Ska lidi. Nuk ka lidi. Unë kësha marrë atë ku vjen zonë e kë... Ku vjen figurë. Mirë, gjithë se si duratat për shkajnë argëtimi ashtë, nuk është se po mungonë, po prapë se prapë me me thënë kjo lojë është, si do është tjetë, në fund fare e dim që është lojë. Qyrim edhe numërin qashtë. Do të shikojmë prapë ti? Po e kishë radhen leotimin? E po mirë, hajtë, të shikojmë edhe gjashtën edhe pas e shikojmë edhe vëndë. Shikojmë më ati. Do të shikojmë leotrim, jeni dhe ju i pajtimin. Në shikojmë. I mindur totalisht, 24 më shumë. Qëfar mund të kemi në të 24 leotrim që po vendosë ka shumë? Saj... Ke një parandien që ka diçka të mirë? Besoj që po... U do të ma e fry me... Gjitha janë njëjtë, me ndonë... Qëfar mundonë, qëfar mendonë që të ketë atë brënda? Besoj... Teknologjin... Teknologjin... Zakonisht, me thënë teknologjin a kanë gjelur... Kush? Mirë, qëfar të bëjmë, edhe e teknologi, qëfar të bëjmë neve me gjashtën, të shikojmë? Në shikojmë, e. Të shikojmë pasi a jeti më tha të shikojmë gjashtën, ju më tha të shikojmë, mirë, edhe vlerën monetare, tjetërën e keni lënë 10 euro. Prapë ndarje, neve normalisht edhe mundemi të bëjmë. Edhe ka filluar pak më seriositet, loja. Ashtë i ma? Tak, pak, pak. Pak më ngusht. Pak më ngusht. Pak më nxet është, sepse zarfat po shkojnë. Lem leotrimin, më nxet dhe zarfat. 15. Numërin 15. 15-ën. Po pëse 15 shkën në fund? Po pra. Nga fundit. Gjetëmonë e... Më duke se televizorin e ka përzjedhur atë pjesën e trekon që të poshtë. Poshtë. Qëfar do bëjmë? Se tu... E halë? Jo. Së me tjetër. Nuk e të kishe mëndje për të andruar, pra ndaj të pyeti, qëfar do bëjmë? Qa dush? Qëfar do bëjmë? E bojmë një sekund. Do të shikojmë? Po. Në shikojmë. Të shikojmë se qëfar ka zarfi me numër 15. Mirë, më mirë që e keni shikuar, 0, 2 cent. E hoqëm 2 cent. Shumë pak. 1 cent, ako mas në ka dalur. Shumë pako ka një cent të në, që atës... E pra, mirë keni bërë që... Si që mujtë një do. Nuk ndahen, s'ka se si të ndahen në dryshe. Por... Një cent është 21. Një cent është 21. E hekëm 21 që? Po e heshim. Po shpresoj. Po pa e pyetur shokën të uaj? E hapëm, e heshim. Po. Të shikojmë se çfarë kemi heshur, me qënë se jemi tek mendimi për ta heshur. E kemi heqër edhe 2 euro. Êshtë mirë. Mirë, një cent akoma se kemi heqër. Që kështu, tash me leotrimi e heqë një cent. Hale, leotrim, se zakonisht... 29. Zakonisht për bijet e këto. Ka më ofër, 29. 29-ën, më ofër 30 a këto, se 29-a. Qëfar do bëjmë? Shqipe janë, kanë qërën barës me 24-ën, do t'indrojmë? E shikojmë. Do t'a shikojmë? Jo. Nuk do t'a ndrojmë? Jo. Po duhet t'a marrës konfirmimin edhe t'a jetit njëherë? Jo, s'ka përmë. S'ka përmë. Mu t'a kemi 500? E hapim. E hapim. E hapim. Qëpse të qëllëm 500, e ndrojmë, s'ka përmë. E, jo, pasi e kam parë unë. Ju e keni lënë një figaro dhe një makinë roje. Qërshë? E shëkan? Po i shumë marrë, dhe.
Do ishte shumë ndryshe. Do ishte shumë më mirë. Ku do t'ja kishim? Ishte më shumë. Ku do t'ja kishim lënë këto dhurat? Makinën e rrojës kishim marrë kë. Figaron, pse jo. Figaron ti? Po mirë se kështu. Mirë. Keni mundësi për ta përdorur? Kredit kanë zgjedhje. Gjithë sa në kohë zgjedhje. Shkojmë në 10. 11. Po. Çfarë do bëjmë? 3, 3, 6, 9, 11, 12, zarfi në kuti 13. Si gjithëherë. Ja. Do ta shikojmë. Edhe ju. Do ta shikojmë. Do të vendosim edhe jemi 24 me mua, do të dojmë. Po, më tregoni në momentet që keni dalur ose që jeni bashkuar të dy bashkë, keni thënë do fitojmë këtë apo jo? Jo. Jo. Vetë sta nulli 24 kur më marr tha do kry. Po, të pas ka bërë me dije, domethënë. Shokesh. Prandaj edhe ti po ja lë radhën lotrimit. Ku e di çfarë ndodhte çfarë? Po mirë. Sido që tjetë du t'a tregoj edhe më pas, por besoj që po. Nëse ka diçka të madhe, ka i kundrejtin të paditur. Nëse ka diçka të vogël, normalisht do thotë po, për këtë e kam patur. Mirë prap, nuk do ishte kesh ta kishit një dark të ke restorant brillant për 4 persona. Për 4? Për 4. Përgatisim vetë, e, e përgatisni vetë? Po mirë, pasi që jeni guzhinjar, do ishit mbledhur dikun. Po edhe një dhurat. Nuk ishte kesh për shembull që një guzhinjer të shkojë të ulet në restorant edhe ta shikojë një. Gjithmonë ka kritika. Po gjithmonë me kritikë. Pse me kritika? Se ka bo kështu ose se pak ka... ma kështu ose merrni shpesh kritika? Nga kush i merrni kritikat? Nga shefi i sallës apo? Kritika nuk un për vete, po folin, nuk marr edhe ku më dit. Ndodh më herë, po për shembull zakonisht na mishin nuk e hajnë ma pak pjekur, do të thot. Kanë qef me resh ma shumë, me pjek ma shumë, do të thot mos me pos asë një pjek gjatë. Po. Kurse në Evropë është ndryshe. Në Evropë është ndryshe. Po. E lotrimi çfarë kritika është? Kritika më e madhe është pjek edhe pak mishin. Pjek edhe pak mishin. Po tek peshku apo jo? Jo, peshku s'ka qarë, do të peshku pa pjek nuk hajt, kështu që do të më pjek. Duhet më pjek mirë. E ju, në i kritik? Jo, s'ka. Jo, s'keni kritika. Lumit ju. Edhe unë nuk kam kritika. Sepse zarfat po shkojnë, të shikojmë se këndu ta përzidhni. Kush e ka radhën? Shkojnë me 16, mos e mejtë nalë që t'ja ju. Po, shkojmë. Shkojmë. Bashkë bisedimi po vlenë, mindis jush. Se jo. Edhe ju tha që këta ndrojmë me 24, apo di gjova gabim. Lotrimi ashtu, po se besë. Qëpar do bëjmë? Unë se jo. E shkojmë. Do t'a shikojmë? Edhe këtë do t'a shikojmë? E shikojmë. Mo. Para me ndodhë me thënë që ka që rëndësishme është ajo. Shumë e vendos. Do të shikojmë. E shikojmë. Kur me thoni ju do të shikojmë, po unë qëfar të them? Jo do të ndroj? Jo, ndroj. Jo, nuk po ju them. Jo, ndroj. Edhe një laptop e latë. Cospro. Nga Cospro. Edhe kjo nuk është mimi vogël. E ndrojmë tash? E tash, pasi që është parë nga kamera. Ta është vesh një canta aty, nësë ikë në drejtin pa ditur, një erë ti. Se bashkëbisedimin e kishim, në më thënë, me dialog. Apo jo? Kuptohet. Normal, si dy shokë të mirë që jenë. Edhe zarfat këtu kanë ngelur. Ku ikim? Ikim... Vendos të të apo? Jo, mos vendos një asë njërë. Shikojni mirë një herë këtu zarfat ju dhe ne leqkem me një blog marketingu dhe rikthehemi sërish me ju. Jemi rikthyer këtu sërish me ju tek emisioni Zgjedhë Vetë. E kemi Leotrimin, por njëkohësisht ishte edhe Ajetin. Ma merr mendje që gjatë kohës marketingut e kanë vendosur se cilin numër duan ta ndrojnë apo ta shikojnë. Po. Numrin 12 kemi vendosur. Për ta? Për ta shikuar se çfarë ka brenda. Për ta shikuar se çfarë ka brenda. A e kqyri ma e shikojmë? E shikojmë. S'ka problem. E shikojmë. Po. Se çfarë ka? Çfarë mundemi të kemi këtu? Unë mundem të akthej nga gjitha anët. Iho. Sepse asë nuk shikoj që asë... Iho, këta, më shtakon aj... 500. 500 që e për shumë. Një cent. Një cent. Vlerat monetare nuk janë këtu. Jo, se me kona i frigoriferës, në që e shkon zorfi pak ma i trashë. Po, lavatri që e para me ndodhë dhe tishtë, normalisht. Iho, këka... Ha, qëfar?
Ose në e laptop, ose... Jo, laptop e shkoj. Shkoj, iPad. Shkoj. Shkoj. iPhone 8. Edhe, i ullë është. Pse keni marrë vesh që kemi filluar edhe me iPhone, kush e ka sponsorizuar? Apo se dini? Nuk e di. E, po mirë do ishët në sponsorizon të një dyqan i telefonave, por ja, që i presim. Do luar një prap ju atërë? Pse jo, më shpesh. Më shpesh. Qëpar do bëjmë neve me këtë numër? Do ta shikojmë. Do shikojmë se qëpar ka zarfi me numër 12. Jemi duke hequr zarfat një nga një. Edhe shifrat e mdhaja. Edhe shifrat e mdhaja, edhe dhuratat e mdhaja, normalisht po shkojnë. Lavatriqe. Shkoj lavatriqe. Në të vërtet zarfi është i njëjtë, po e shikojmë si e kanë zënë gjithë lavatriqe. Po shkojnë. Loja është edhe gati në përfundim. Po. Me emisionin e keni parë drejt për drejt live në televizion, apo edhe në Facebook? Edhe në Facebook i keme parë, edhe... Ma shumë Facebook i kemi parë se sot në televizor. Në momente që shpesherë unë e them, po ndrojeni, kryoni loj, bëni loj, ose kur shkon zarfi nga fillimi deri në fund, si është euforia juaj aty brenda për shembull familjes, ose kur e shikoni? Aty është pak më ndryshe. Se unë kur e shikoj për shembull, ke parasysh mund ta shikoj me një shikim ndryshe, kurse ju më ndryshe. Ashtu është. Ju si e shikoni? Edhe në shtëpi është pak më ndryshe, ose pa më parasysh. Në punë ose diçka kur shikojmë. Është pak ndryshe. Pse se merr shembull 27-ën, pse se merr 30-ën ose pse s'lun herë në fillim, herë në fund, po shkon kështu. E këtu është pak më ndryshe. Këtu ishte më afër edhe është pak më ndryshe. Çfarë do thonë ata në shtëpi për shembull në momentet që janë duke të parë ty tani? Merr 17-ën se është. Ashtu do thonë pse di lidhje. Është pavarësia e Kosovës. Shembull. Po. Vore tash, s'e di. Mirë, cili numër neve do ta marrim? Cili numër do lëre? Ne marrim 30 nëse. Marrim. Pasë nëmejt edhe pasë nëmejt 30. E marim 30. Qëfar do bëjmë neve me 30? A që dole. Pasë nëmejt 30. Më rejvo. Do të ndrojmë? Ndrojmë? Apo do të shikojmë? Ndrojmë apo e shikojmë? 24, 30. Hisë, ma marrë me e me shikojmë. Do të shikojmë? Mos po bëjnë e pishmanë pasi të shikojmë? Jo, s'ka pishmanë loqë. Shifrat e vëllaj shkojnë ka fundi, po së di. Gjithmonë ishtë një masëpare shifrat e vogla në fund, metë e madhja, hajtë të shtinë në qëtë të. Qëfar do bëjmë? Me shikojmë. Pasi që mendojmë që mund ketë një shifrat madhe, në vetë du ta shikojmë. Shikojmë. Pse jo, herën tjetër, dikush. Pse jo, mirë do ishte. Edhe unë ashtu jam e pajtimit me ju, që ta shikojmë se shfar kemi lënë. Një gjuse, shtrysë e frutash, e kemi lënë. Kjo do ishte shumë e mirë për leotrimin, për shembull. Vim pak, kjo është. Si keni gatuar mirë, e keni lënë djalin kështu? Nuk han. Nuk han. Jo, se do të tash tin mund. Garant nga zarfi numër 24, prandaj nuk han. Ose ka rënë në mendime ose ne themi kur nuk han të rinë, lera se ka rënë dashuri. Ka rënë dashuri. Ndodhu ajo. Shkojmë. Cili numër do ta përzgjedhim? Leotrimi apo përzgjodhi 30 apo ju e përzgjodhi 30? Zdi. Apo së bashku. Êshtë të kthejmë në regjia dhe njerë të dhe numër kanë. Ku jemi? Leotrimi në të. 25. 25. Mhm. Të pyes apo jo? 2, 3, 5 edhe 2, 7. E shikojmë. Do të shikojmë. Të shikojmë se qëfar ka zarfi me numër 25. Edhe kjo. Shkoj. Qëfar kishin ngrënë me 20 euro për shumë në restoran? Në shumicë në rasove, po përvis. Në varët farë restoran. Qëfar në kishe sugjeruar? Për pos pastave, për pos pizzave? Po mund është 20 euro për persona, po për 2 persona. O, më po flasë vetëm për personë, për vetën time. Nuk po flasëm për komplet stafin këtu, 20 euro. Thash vetëm për vetën time. Me 20 euro, mund është. Mund është një drejtë mirë. Kebaba? Jo, jo. Pse që vova? Salat, mish, edhe deser. Salat zakonisht këtu më tepër, salat greke, çfarë salat rrinë? Jo, nuk ka lidhje, çfarë do? Çfarë do salata, fruta deti, çfarë do salata, s'ka lidhje. Ose risotto me bretkoca ose. Jo, me bretkoca faleminderit që mua kanë falur, me fruta deti shumë të mira janë. Kur janë sidomos të freska, siç e tham edhe pak më përpara, mirë ishte. Po kush e përgatisni ti ju apo leutrimi? Apo leutrimi vetëm? Me salata unë. Me salatat ju, edhe me risotton ju. E ndam punët. Të ndajmë edhe zarfat.
28-shin. Jo, e ka radhën. Solide, se unë 27, ka 28 i mos e dha ky. Okej, 28. 28. Po. Edhe të pyes, mos të pyes. Po. Entrojmë, shikoj. Ha? E shikoj. E shikoj. E shikoj. Jeni i pajtimit për ta shikuar. Pse? E shikoj. 24, 28. Katër numra diferente. Shumë jam. Shumë jam. Shumë, katër numra. Çfarë do bëjmë? Nga risotto na del pasaj pilaf. me perime. E shikoj. Do ta shikojmë. Të shikojmë se çfarë ka zarfi me numër 28. Të shikojmë se çfarë kemi lënë. Edhe kjo është shumë e mirë. Një dhuratë jo me çmim të vogël, një fotosesion nga Dasma TV, të realizuar nga fotografi mirënjohur Visar Vitia. Dhe kjo është një dhuratë jo e vogël. Këtë da kishim dhuruar pa mas, më thënë, pa pyetur Rajetit. Një fotosesion komplet familjar, shumë e bukur. Mirë, prapë se prapë, loja vazhdon. Ne dhe përzjedhim. Të është ti. E kam rrëdhën, e ti. Ti e ke rrëdhën. 27. Çfarë do bëjmë neve me 27-ën? Si gjithherë, si gjithmonë. Po, e kemi edhe lotrimin. Të pyesim se mbas e ka ndruar mendje. Ne shikojmë. Pasi të shiqyr që tha njërë, ta shikojmë duhet të shikojmë. Jeni dhe ju i pajtimit për ta shikuar. Pasi që jemi 3, 2, 5 edhe 5 herë unë do ju pyes. Pasi që jemi tek mendimi për ta shikuar zarfin me numër 27. Dhe... Tua të regoj, e pive, të bëftë të mirë. Tashi. Thash, stoni, se shreqit numër 27 është shumë numër i madhë. Zarfi me numër 27, 500 euro. 500 euro. E, shumë mëse, më 27 që është i... Jo, nëse dëgjua me ja thekë shumë. Po, dhe, i thash 27 që ti ja, për të prekë shikë. Mirë, kemi 17, 19, 20, 13, 14, edhe me rëndësi pjesëmarrje. Me rëndësi pjesëmarrje, pasi i kërë 500. Edhe me fitu. Jeni sa të pak me lojrat e futbollit, apo jo? Unë e joshëm. Ti po, unë e joshëm. Në momente që të humbe ekipi i juaj personal, si është reagimi juaj? Atëherë me rëndësi pjesëmarrje. Ashtu, më dhe më reagimi nuk po duhet të di. Nuk bën reagim. Jo. Kur bën gol, ose kur humbet, ose diçka, jo. Jo. Se nuk po shikoj një reagim, për shembull, edhe pse edhe me thënë dhurata nuk kanë, vlera nuk ka për ndonjë. Për mua jo. Nuk është ku më ditë se sa. Më shumë është do të thotë zvavitje ose diçka se sa për me fitu, për me ditë. Prapë se prapë është më interesante ajo në momentet për shembull kur dikush nuk po them për sy e faqe të kamerave ose të për shikuesit të reagoj. Por sidoqoftë jetë një ndjesi është pak më ndryshe. Pak. Për mua jo. Ndjesia pak, po, po. Për mua jo. Për mua njëjt. Njëjt. Kur farë... Shfarë po shpersonit keni në kuti tashme për momentin? Shkudi, dhe të cënë? A ka shkollë dhe të cënë? E ta, shumë. Po, po dhe të cënë. Dhe të cënë. Po, pse jo? Pse jo? Do kishim qeshëm rakuma dhe më shumë se sa na i ku besinda. Apo jo? Do kishim reaguar pak më shumë. Do kishim reaguar lotrim apo jo? Lotrim i është mbrehur dhe me thënë tek blera monetare, nuk mundem të apërësim do të. Po prapë se prapë pasi që hikën dhe me thënë... Ta është i s'ko, lidhe të dhe ndush numër mera zgjede. Zgjede, ndroje, bëj qëfar të duaj, shtashme. Qëfar të bëjmë lotrim? Kënë do të amarim? Marim dhe 17. 17. Edhe 10 dit, 10 vjet, Kosova. Qëfar të bëjmë? Së thu... E hapim. E hapim? Upsu, jo. Urim e Kosovë. Falënderit. Do të hapim, do të shikojmë se çfarë ka zarfi me numër 17. Edhe ju e keni lënë një mikroval. S'na duhet. S'na duhet. Nuk është interesant, bas 500. Nuk është interesant. Që jesëm sa në të ndjelin, zë i ma mirë, se mikroval. Se ka fillu djeli me dalë andin nga ju? Upsu, jo. Ju ishit këtu në Prishtina, po? Po, mirë edhe me. Sot në gjithë ka posë djelë? E, edhe pas e shi. Po të thashtë që të mbëjnë. Pas e po presim edhe borën të nabjerë, si që kanë thënë, me gjitha të mirës. Pas i që na u pastrua ajeri, duhet a themi dhe këtë. Shumë bukur. Shumë bukur. Për tri dit, u bo së vetë. Shishir, kjo ishte më e mira dhe me dhenë që na u pastrua ajeri. Pas e se që farë fitojmë në dhe këtu, pak rëndësika. Para me ndomin olë tri vjetë kjerët, që bëjtë?
Do thot se mujna me jetu pe ojrit furt. Qaj shumë duke rëzatuar njerës, oh. Nuk na duhet më pasaj as pushime dibrore, as pushime verore. Kur farë së mujë, s'kishë më posë më? 13, 14, 19, 20. Qëfar do me? 20. Po. O da marim. Kjo pyes, do të androjmë me 24? Jo. Pasi të e këto, e Pasi që janë ngelur edhe këto, ngeli deri tani, qëfar do bëjmë? Po, pse mos e bëjmë loj tani? Për shembull, apo mund të kemi diçka aty të mirë. Jo, shikojmë. Do ta shikojmë më mirë. E shikojmë. Si të keni dëshirë? Më thoni do ta shikoj? E shikojmë. Do ta shikojmë. E keni lënë edhe një shpërblim tjetër të mirë. Një vit abonim, një vjeçar tek Iliria IPTV, Iliria Skandinavi. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit që na sponsorizoni, edhe kjo nuk është një dhuratë e vogël. Normal. Në cilin emër do ta vendosnim? Në trim. Tek Leutrimi. Më mirë dish. Shumë televizor. Sportin që e kisha qaf. Kanalet dihet se si janë. Filma dihet se si janë, kanalet janë më tepër. Mirë, shkoj edhe një dhuratë jo e vogël. Ma e Leutrim. Ma bole. Është 13. 13. E në rojna? Tush. Jo, në të mbetit 24. Letë mbetet 24, nuk veja pri qefin. Pse? Mundet vërtet ke diçka aty brenda. Po mendoj në memorje, jo në puti. Ashtu, Në memorje, mund kemi diçka. Për në zarfë s'ho lidhë Po, kur të mbaroj kjo emision, si do të na informoni edhe neve që ta mësojmë edhe ne çfar ka patur 24 për Leutrim? Bazi mailës, që ose ka diçka të re, ose... Mos ka lëndi datë fejese, në një datë matë fejese, në një ditë lindje, nuk e ka ditë lindje me datë 24? Jo, ndodhë që kona e fejese, ose diçka të ashtë neve së në tregonë, që me po? Kur nuk ju ka treguar juve, neve ju e jo, a ishë më tepër, dhe me thënë që janë edhe kamera, qëfar do bëjmë me 13 më falim? E hapim. Do të shikojmë, si që përë ka zarfi me numër 13. E kemi heshur një cëndë. Mirë. Në isha heke 13. Po pra ti, jo, nuk dy gjante. Këta të veshlit nuk po dy gjojnë më kove të fundit. E më në batë thosh, e. Mirë, një cent me raku e hiku. Tashmë nga ka ngellur edhe tre zarfa. 14, 19. Nëse të e ofrojnë dy zarfa për 24, a e jetë 24, da? Kjo nuk e kemi atë. Kesh në vjen. Nuk e kemi atë loj-loje. Dhe me thënë, të japim dy zarfa njërën në këmbim të njërës. Ne duam një. Çfarë do bëjmë? Kënd do ta marrim, kënd do ta shikojmë, kënd do ta ndrojmë. E shikojmë. Jo do ta marrim, po do e shikoj. 19. 19? Po. Po. Edhe jeni shumë vendos, da? Do ta shikojmë. Mirë, do ta shikojmë. Pasi që edhe ju më thoni do ta shikojmë. Edhe unë do ta shikoj. 1 euro e keni lënë. 1 cent 1 euro. Po, 100 euro. S'ka 100 euro. Edhe 0 euro. Edhe 0 euro. Tashmë, zarfi me numër 19, 1 euro. A ka 0 euro? Jo, 0 jo. 0 s'ka. 14, 24. Mere 14 në kështu pak? Mështi. Qfar, po mendon që ka diçka të rënd? Të shëron që të shikosh? Po. Mund të shikosh. Êshtë të rënd? Jo. Jo? 0.0. Jo, këte nuk talë të shikar, sepse atë dhe të mund. Qëpar të mund të kemi në këtu? Ha, shikoj. Jo, mos e hapë, vetëm shikoj. Qëpar mund të kemi? Vetura? Po. Mos e shikoj, si të pasat e to një kanë filluar tashme edhe me makina. Pse jo? Mirë do ishte. Po normal. Po hajt, mund e shta... Qikush me ri arritet? Mund e shta japësh për shumë një si tip marketingu ose si tip reklame për të gjitha ta që duan të jenë sponsora. Hajt e njerë, drejtohu ati të kamera të shikojmë një provë për shumë. Ata që në janë duke nga shikuar e ka një automakin ose... Po? Dyshan makinash. Na e sponsorizojnë. Po pse jo? Do të të javlen. Darsma TV, koka mirë me ardhë, shumë thjesht, loj. Me na dhoni makinë më rëtuj. Me na dhoni,
Valjesi më një herë unë sun thëm, e, hajde ma shpet, bere një makinë këtu, qitë në zarë vëdi. Sa e kemi leo 3.000 këtu? Jo, gradualisht, në fund, lypët makina. Së zërë një makinë. Mirë do ishte. Pse jo? Edhe iPhone 8 që ta. 8 që, ose X, jo X i se po thonjë që s'po bërë. E, jo X i mos në asimi, atërë. Veç 8 që. Veç 8 që. 14-a. Apo 24-a. Ta është ti, dhe për mu, s'ka lidhje, letrimi të cilin do, së një shkon. Unë jam duke që e shumë tash, mëse, tani keni filluar bashkë bisedimin me njëri tjetëri, para me do të gjithë gjithë kohës. Ata në fillim, ajtë qelin, në regullo të qelin. Ajtë që ka akoma. Po, ka akoma. Shikojmë. Në? E shikojmë, patrë. E shikojmë. Jeni të fajtimin për të shikuar. Pse? Më erdi rastit, mos të pyes më, dhe të shikojmë apo dhe të androjnë. Jo, prit. A shiko? Jo, ne kam hapur. Tash mos na ka ngelur diçka. Kamera lozë ka po. S'na ka ngelur diçka, do të them. Kamera lozë ka po. E kam parun, kamerën e apo e kam këtu, po normalisht. Okay. Ju e keni lënë një rezervim nga restorant Ora në Besian për 8 Marsin. Dhe normalisht edhe kjo nuk është diçka, po. Mirë. Për sa persona? Për 4 rezervime me minutë plot me rastin e festës së 8 Marsit. Mirë do ishte. Pas të shofëm, 24 në ju. A në rogë? Jo, mërë e dalë një konsultonë. Qëfar mundemi ne të kemi aty? Aty... Kanë shkuar, po thuaj se të gjitha zarfat. Jo, po thuaj se po kanë shkuar gjitha zarfat. Qëfar mundemi të kemi aty? Më the pak më përpara vlerë monetare. Vlerat monetare kanë shkuar, thashmë. Qëfar mundemi? Qëfar nuk në ka shkuar? Në e tiga, në e kalkejë. Se t'ikash. Jo. Qëfar në? Gushin. Dishka për gushin. Shkojmë me marketing, rikthehemi sërish me ju me zarfin e fundit. Pasi e keni ndjekur edhe këtë blok marketingu të fundit për këtë emision, e jemi rikthyer këtu me zarfin e fundit, jemi me Leotrimin edhe me Ajetin. Për para se, unë për marrë po iki. Jo. E shofim zarfin, pas të i s'ka bërë. Jo, tregoni të kamerat, mendimin të huaj për këtë emision. Edhe unë po shkoj. Dy librat Ismail Kadares. Kështë që vjallë o Leotrimit. Dy libra. Dy libra. Po, qëfar dhe t'i... Nëse janë libra, kuptohet nëse... Këtu? Po. Jo, thash në tregoni pak, në emni pak mendimin të huaj, për atë këti emisionit, për kaq kosa ne ishim këtu. Emisionit menua për zarf. Jo, për zarfin, unë e shikoj këtë. Emision shumë i qëllu unë, emision shumë i mirë. Shumë thjesht. Kër fillon lojën, duen më një mirë. Nuk është diçka e... Me tension, diçka me stres, nuk të jep stres. Ose me stres, ose e të menë shumë, se dyspëdi nuk di qa kanë frikë nga kamerat, ose se koptoj. Shumë thjesht. Shumë letë është edhe shumë thjesht. Shumë thjesht. Ju, Leotrim, qëfar mendimi keni? Qëfar do t'i thoja për shumë atyre që janë duke të shikuar këtë momente? Të marrë në gocen, të vinë këtu... Të janë prezent. Po, të ke fundit nuk ku pasë që. Po, shumë e vërtet. Është argëtuese. Asë një cantë faktikisht nuk humbet. Është shumë e vërtet. A bëmë një përshëndet? Një përshëndetje? Si një, një që të dikojnë të përshëndet, zë këmë arru. Hajde të dikojnë. A një s'ka gjithë pak të vajzën mund është ta përshëndesë, sepse ajo 5 vjeqe asa i bëhe qefi. Normalisht në të një është pranushme ajo. E vajzën të madhe jo. Jo se i dhënohet, Anis. E i dhënohet. Jo, përshëndes Kate, do më gjithë Kosovën, jo vesh dikon personalisht. Jo vetëm familjarët e juaj. Shumë vesh me për mu ma shumë. Hajtë dhe utrime cilën kanë ki përshëndesni? Pak e dhe vizat më ek, pse jo, bëhat mirë. Ajo do ishte më mirë. Na kanë thonë, na kanë hequr shpresën që s'ka viza, nuk i heqin vizat. Dhe shikojmë se që fakt... Edhe 100 vjetë bësë që po. E, mba se kismet. Unë për e marë zarfin me numër 24. Ta shikoj dhe unë kështu. Qëfar mundemi të kemi këtu? Kështu ta shikoj? Ju e keni shkruajtur emër mbi emër. Ja lëm Leotrimit dhe ka zemër në fort, pipa ku i Leotrimit. Nëse kë më mirë. Jo. Pse? Është me rritë. Me rritë, ja. Me rritë. Me rritë. Ska problem. Hajde zinit e ka qiftë. Jo, ska problem. Ose bëni shortin. Shikojni se çfarë. Ose hape. Ju hape një zarfin, Leotrimit ta shikoj. Leotrimit dhe unë këtu ta shikojmë. Jo.
Ti më së shikoj, jo, më së shikoj. Jo, më shikoj edhe ju thon çako. Bobo. Mama. E shë? Kamera të shikoj. Qysh mi do me lotërimi? Është... Jo, ma. Jo. Ajo më takon mua normalisht dhe unë duhet ta bëj i lutem, unë normalisht duhet ta bëj. Çfarë ka brenda? Ja, e mori rrotë radhën e moderimit tani. Çfarë mund të kemi këtu brenda? Pas kemi mundësi ndarje. Por ngushëllim e pas kemi një mundësi ndarje, a na vlera monetare i huaja është për 20 cent. E mora lotrim. Për edhe nga 1 deri në 31 nuk më dëgjove një herë që të thoja ndroje ndroje. Edhe pse do të thënë askush nuk i din se çfarë mund të ketë, është çdo gjë transparente, por prapë sipas. Kjo është lojë, pse mos ta ndrojmë? Ka nikur gjithë ato është probleme. Jo, unë i thësha ndroje na ja, jo, e shikojmë numrat që kemi numrat. Okej. Sidoqoftë ti jeni të kënaqur. Ti vallën 20 cent tjera, 40 hyp autobusit shumë çështë mia. E kena parë tashmë autobusin, kështu na kanë thënë. Që kështu 20 cent bani për vete, leotrim urdhëron 20 cent, ta gëzoni. Ja rgjoshin me shnosht e në në Kosovë. E, po, me shëndet. Unë ju falendroj që ju pata prezent. Falimderit për gëtimin, falimderit edhe për humorin që na e keni dhënë. Shpresoj që edhe shikuesit faktën të kenë marrë diçka nga ne. Se jo, është një emision që të argëtohemi, por një kohësisht atë vete kene zjedhë leotrim, më vjen kesh. Shumë falimderit. Ska gjë. Atëre shumë falimderit që ishit. Kalofshin. Ja pra të nderuar shikues, kemi fituar, megjithatë kemi luajtur, kemi heshur shumë më të mëdha, kemi heshur dhurata të mëdha, kemi heshur dhe dhurata të vogla shumë më të vogla, por prapë se prapë, më vjen shumë keq që në fund fare edhe për shembull qëndron 1 cent, 2 cent, 20 cent ose çfarë është në 1 euro. Kjo është loja e zgjedhë vetë, vetë kanë zgjedhur dhe askush nuk është me faj. Ajo është punë e fatit. Shpresoj që të shikojmë sërish javën e ardhshme. Nga Kildiana Vladi, natën e mirë.